Ka predispozicion kur ka të smur me hipertension që predispozohen për infarkt më shumë, ka të smur me diabet i cili është në rritje e sipër akoma, ka të sëmur që bëjnë jetë sedentare, që bëjnë jetë pa aktivitet fizik, të sëmurët ose personat që janë me obezitet, që i kanë, dhe shumë i rëndësishëm është përdorimi i duhanit. Duhani është një nga faktorët më të rëndësishëm të rrezikut dhe për të cilën është bërë një luftë në të gjithë botën, që edhe ke ne vajti në një farë momenti që filloi të paksohet dhe shyqyr që në për ambiente, në për kinema ose në për autobuse, në për sistemin publik të transportit, nuk lejohet duhani, por ama në ambiente të tjera lejohet duhani. Dhe duhani është një dëmprurës jo vetëm për mushkrit, që dihet se bën, po edhe për shfaqjen e sëmundjes koronare si faktor i rëndësishëm rreziku.